24 orë pas miratimit të vendimit nga gjykata e apelit, policia ka shoqruar mbrëm gazetarin Tomislav Kejarovski në burgun e Shutkës. Avokatët mbrojtës të Kejarovskit thonë se ata ende nuk e kanë marrë në duar vendimin e apelit, pas ja i personalisht ju dorzua Kejarovskit, pas qka a i me njëheru transportua me makin të policis të vuaj tre muajt e mbetur të dënimit me burg. Bashkëshortja e Kejos Marina Kejarovska, thotë se është e tronditur nga reagimi i shpejti gjykatës dhe policisë. Kishim shpresa të gjukata e apelit, pas një paralembrim ata erdhen dhe e morën nga shtëpia, nuk kam i se qfar të bëjmë më tepër. Para burgu të shutkës, Kezharov si u prit nga kolegët e ti gazetarë, miqë dhe për krasë të ti. Gazetarët e të buar thanë se ndihen të shqetsuar nga reagimi i shpejt i si qëtonë gjyqësis Macedonase. Gazetarët pyetën autoritetet se kujti pengonat shumë Kezharovski dhe qfar ka bërë a i që për mes ti e gjithë gazetaria në Macedoni të Burgoset. Ndërko ka reaguar edhe shoqata e gazetarve të Macedonis, duke kërkuar nga Ministri i Drejtsi Adnan Njashari, që me njëherë të ngrej një iniciativë për lirimin e gazetarit Kezharovski, kurse nga presidenti Gjorgi Ivanov që të pranoj këtë kërkes. Ky është një akt brutali demonstrimit të forcës që kur komuniteti gazetaresk në Macedoni, një zëri hodhi poshtë vendimin e apelit që Kezharovski të dënohet me dy vite burg dhe kërkoj lirimin e ti të me një hershëm. Sjelja e tile autoriteteve konfirmon se vendimi i apelit ishte vendim politik dhe jo gjytsor. Ka reaguar edhe përfasuesja e si osë bëhes për lirin e medjave Dunja Mijatoviq. Ajo në Twitter ka shkruar se gjykon dërgimin e shpejt të gazetarit Kezharovski në Burg, ku duhet të mbaj pjesën e mbetur të dënimit që ja konfirmoj e apelit. Vendimi i gjukatës së shkupit për të këthyër gazetarin Kezharovski në Burg për qënë mesajin e një cenzure drithëruese në Macedoni. Tomislav Kezharovski u gjykua dhe dënua me 4 vjetë e gjysme Burg për rastin likuidimi përkasisht për zbulimin e identitetit të një dëshmitarit të mbrojtur. Gjukata apelit para 2 ditësh e konfirmoj vendimin e shkallës së parë duke e ullur në këtë mënyr dënimin me Burg në 2 vjetë.